kemi edhe një mikesh sot në studio që është Blerina Ago. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju uroj një ditë të mbar plot me diell. Faleminderit. Në fakt s'ka nevojë sot se ka diell vet. Edhe energji pozitive pastaj. Shkëlqyeshëm. Blerina vjen nga Albania Rafting Group, që është grupi i rafting, sportit të rafting në Shqipëri. Qysh në fillim duhet të themi një gjë për ata që e kanë dëgjuar për herë të parë, ndoshta ka njerëz që nuk e dinë akoma se ç'është rafting. Është ai sporti që bëhet me një varg kano në ujë dhe një dy lopata, apo një lopatë, apo me dy pallaska, si thua kështu. Jo, po. Ka qarojmë, do më thë rafting është rëshqitje për gjatë rjedhës së lumit me gomone. Rëshqitje për gjatë, një sekundë, është moratorium i gomoneve, nuk i kap juve? Jo, sepse nuk kalojmë kufit shqiptar, do më thë bëjt dhe i brënda teritorit shqiptar. Dhe që ka të bëj me përdorimin e lopatës dhe fuqinë e rëmimit. Rafting, si sport kryet me gomone, ka ja kanoe pri gome, do më thënë që fryhen, pa? Me kataraf, katamaran, që janë në kategorit të ndryshme të mjeteve transportuese të rafting si disiplin. Ajo që po flistim është kajak, kajaking, që është një kanoe plastike, pa? Me një lopat që ka dy palaska, dhe që një përgjësisht e përdori për dihmën e shpejt, që rinë o dispozicion në rast se ka ndo një problem gjatë udhëtimit të rafting, duke qënë se është dhe më shpejt dhe ka ma aftësive pruese. Rafting është një disiplinë sportive realisht, por që këtu në Shqipëri dhe në gjitha vëndet e botës është edhe zhvilluar si një sport komercial, rekreativ dhe i hapur për publikun e gjerë, por gjithmonë kundrejt guidave të specializuara profesionale të sportit të rafting. E kuptoj. Kush mund të bëjë rafting? Duhet në një aftësi e veçantë fizike për të bërë këtë rëshqitjen përgjatë rrjedhës së lumit? Aftësia e veçantë fizike, le të themi që ka disa kufizime për të bërë rafting, që është që nuk duhet të vuash nga disa sëmundje, si sëmundjet kardiake të çdo lloj, miopi, sëmundjet shpinës kurrizore, nuk mund ta bëjnë vajzat apo nënat shtatzan. Nuk mund të kesh një peshë më të madhe se 100 kg për rafting e nivelit të besën, në rafting e nivelit të lartë, nuk është problem. Nuk është. Jo, sepse kanë ardhur në rastin e nivelit të urët, kanë ardhur shumë deputet, qeveritar, ambasador. Jo, wow. Jo, ne kemi zgjedhur një periudhë të nivelit të ulët për ta që nuk ka problem pesha. Madje ne kemi thyer edhe një rekord me një djalë i cili ka qenë nga Kosova, që ka qenë shumë herë më tepër se sa 100 kg, Bigi, wow. Që e përshëndesin. Ne qëli mori guximi dhe tha, nëse ju më lejoni, gjithmonë, të ju lutem a bëni dhe ma të mundur këtë eksperiencë, e ka marrë që ka Kosova. Edhe ne kundrej duke shtuar më shumë asat e sigurisht se gjitha i afruan këtë, por që ka një sër kriteresh që duhet ndjekur, të cilat ju mund t'i shkoni shumë mirë në albrafting.org. Si e ka rënë albrafting.org. Albrafting.org. Okej, shumë mirë, ju në cilat domenë bëhet rafting? Po kryesisht në Shqipëri që ofrohet këtë tur është në kanionet e Skraparit, Luminosum, që janë Koloradot e Shqipërisë. Koloradot e Shqipërisë. Janë të Hello Osumi ose Kolorado janë vërtet të njohur ndryshe si Koloradot e Shqipërisë. Gjithashtu realizohet në Lumin e Vjosës, që quhet ndryshe njëhet edhe si Gjirokastrës, si Kalifornia e Shqipërisë. Uji i Vjosës ka një kristal talitet shumë të pastërti, ëh, semi. Një pastërti. Edhe një ngjyrë interesante ka. Një ngjyrë shumë interesante kështu. Ty kush pëlqen nga të gjitha nga këto vendet? Kush pëlqen më shumë ty personalisht për rafting? Colorado. Kjo varet, domethënë nuk është më shumë tek, le të themi, vetëm tek lumenti, është edhe te momenti, sepse lumi ndryshon, si është një ditë, nuk është një ditë tjetër. Kështu që varet nga momenti. Mua për shkakun ka ngelur në mendje një moment kur ne kemi qenë në kanionet e Skraparit dhe ishte një moment që vazhdonin binin në reshje dhe kjo shumë e rrezikshme sepse reshjet rrisin prurjet nga sekondi në sekond dhe madje ne i masnim në kanion dhe shkonim që çdo 10 minuta rritemi nga një pëllëmb lumi, domethënë që aty adrenalina ne po na shtoi më shumë akoma. Ishim faktikisht pjesë e skuadrës son, domethënë që të gjithë ishim profesionistë, nuk kishim marrë përsi për turistë le të themi, që nuk kishim këto impenjimet e tjera dhe thamë okay, ne do ta provojmë dhe u futëm me gjithë grupin e skuadrës dhe aty ishte momenti më i vështirë do më thëmë, por në të njëjtë kohë që kishin një adrenalin të papar, ishte kur ne arritëm të ujvara e madhe e artë, që se çfarë është unë nuk dua t'ju a them se ju do vinë ta zbuloni vetë, edhe ajo kishte ardhur aq shumë sa kishte zonë rrugën e kalimit.
Po, wow. Është në lumë edhe ne do më thënë që aty ndjerë rahjet e zemrës dhe thami shala kalojmë, ose do vërtitemi këtu të e vorbula. Po fatë mirësisht, kaluam sepse edhe ajo, modeli gomones ishte i ngushtë, që na bëri ne që të kalonim aty, edhe kjo bletemi është një udhëtim që nuk do përsëritet më. Janë ato çaste dhe momente të jetës që së përsëritet. Ndodhi vetëm një herë në jetë. Ndodhi vetëm një herë në jetë. Pastaj lumet e Shqipërisë janë të gjithë bukur. Është e bukur. Edhe natyra shqiptare është mbreslënëse. Po ata njerëzit që do të fitojnë rafting këtu në klubin e mëngjesit çdo të premte do të fitojnë një udhëtim rafting. Çfarë duhet presin nga juve? Nga një mund të presin gjithçka, dhe nga ka shumë adrenalin, shumë emocione. Një sekundë, adrenalin duket si film, papa, që s'ka lidhje fare me rafting. Rafting është një disiplinë komplekse, domethënë, ti jo vetëm bën sport, por ti njeh njerëz të rinj, njeh kultura të reja, miqësohesh me natyrën shqiptare, mban trupin në fort, form, në të njëjtën kohë ke dhe mban mendje në form, sepse duke u aktivizuar të fillojnë, ka shumë njerëz që sa projekte kanë filluar aty duke bërë rafting, domethënë, mendojnë, fantazojnë, edhe ta ndjesh shumë projekte të suksesshme. Kështu që ne do t'i ofrojmë në radhë par një ditë plot me energji, plot me pozitivitet. Aha. Ne do t'i ofrojmë një lundrim në adrenalin. Ata mjafton që të marrin me vete një palë atlete të vjetra, tuta sportive, dhe ne kemi gjitha mjetet dhe pajisjet e tjera për ta realizuar këtë. Mjafton të gjejnë që guxim dhe kurajo, edhe unë kur e kam provuar në fillim, nuk e dija fare se ç'ishte rafting. Asi kisha dëgjuar ndonjëherë, por që ja dola. Për sa vitesh merresh ti Blerina me rafting? Unë që në moshën 14 vjeçare. 10 vjet le të them. 10 vjet. Mirë, Blerina, të falenderoj shumë. Miq dashur, e dëgjuat nga ne vetonim fillim Blerinën këtu që na tregon tek konkretisht se çfarë është rafting. Nuk donim më sipër. Të shpjegonim gjëra që nuk e kemi provuar ndonjëherë. Ne do të vim vetë të bëjmë rafting një ditë. Do ta xhirojmë të gjithë këtë eksperiencën, do të bëjmë një emision jashtë klubit të mëngjesit këtu, do të shkojmë të bëjmë rafting, do të shkojmë në hotelin Castle Park për të ndenjur atje dhe do të shijojmë, ku do të shkojmë ne bashkë? Do të shkojmë në kanionet e Skraparit. Në kanionet e Skraparit, por ne bashkë kam shtypjen se do jemi që tani në shkurt edhe deri në fund të tetorit. Ne do marrim edhe dy shok nga LSI-ja me vete që ti kemi. Si dihet? Kanionet e Skraparit do të kanë bashkuar njerëz me pikpamje të ndryshme politike, kështu që do jetë probleme të tjera. Plus edhe qytetarët e Skraparit, Çorovodës janë shumë mikpritës. Domethënë përveç se kanë një rakje shumë të mirë, kanë edhe një mikpritje shumë të madhe, kështu që te s'ka asnjë problem. Ne do vim për rafting dhe do rrim për rakinë. Do vini për rafting, do pini dhe pak rakijë që të merrni zemër, edhe do eksplorojmë kanionet e Skraparit. Më pas ja, domethënë, se kështu po, domethënë, rafting fillon, bësh një xurxhu, pastaj ikën. Jo, faktikisht nuk duhet të kesh përdorur alkoolin gjatë rafting, megjithatë atë një glenk, edhe do ta përdori. Altini që ka glenk të ndaja. Mirë, unë falenderoj shumë. Faleminderit. Shumë sukses, është Blerina Agomi. Ju jeni gjithmonë. Na ndihni. Faleminderit. Wow. Si skuadër.